Salam alaikum, është haram për një femën, a është gjëna me u bo operacion që mos me meqë të zonë. Aleikum salam, rahmetullah. Po, haram është parimisht. Është ndaluar në islam gjdo operacion i qëllimshëm edhe i parësyshëm që femëra mos me meqë të zonë. I meti ynë është obligim më ushtu. Përveç lejohet operacionet të tila, ose pengesat të caktuara nëse ka ndë një problem shtëndetësor i cili është i rrezikshmërisë lartë që e vërteton një mjek, dy ose tre. Tre ekspert të asaj lëmije edhe pasaj vendosën pengesat të caktuara që ofte dhe operacione. Për ndryshe, nuk lejohen operacionet të tila thjesht për qef, ose për me majtë modën ose si që janë në përperendim zdo me një për fmi edhe mu marë me qenë e me i rritë qenë në vend fmive, të pas mundësi, Allah me të falë e vlad. E vladi është pasuria, apo prej pasurio më të mëlaje të dunjot që Allah e jep dikuj. Prandaj, ne du të shtohemi si ymet edhe nuk guzojmë që të mos lindim pa pas ndë një arsye fetare. Andaj, se cilë njeri, nëse ka arsye të saktu me du të shkojt konsultohet në njërë të veçant me hoxha. Të faje përgjithshme është që në kërion këto operacione përveç në rastet të saktuara me konsultim të mjekve, specialist dhe të hoxhallarëve. Zoti ju ruaj, zoti ju bekoft.